Në lagjën numër 13 të qytetit, mëngjesin e sotëm ka ndodhur një shpërthim si pasojë rrjedhjes së një bombule gazi në banesën e një 75 vjeçari. Bon me dije, drejtoria vendore e policisë Durres. Shtëpia e Feta Barotit është shkatruar plotësisht nga shpërthimi, ndërsa ai ka përfunduar në rënoja. Ndërhyrja e forcave zjarfikse ka mundësuar shpëtimin e të zotit të shtëpisë, i cili ka qenë vetëm në banesë kur ka ndodhur ngjarja. Më pas, ai është transportuar në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetë.